Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Unë jam Besmira Pelushaj, le të njihemi fillimisht me titujt kryesor. Jashtë në qëndrim, presidenti Bajram Begaj tha se politika e shpërfilli mesazhin e tij për përballje me ide dhe bëri një fushat denigruese dhe armiqësore sipas tij. Megjithatë, qytetarëve u kërkoi të shprehin vullnetin e tyre dhe të votojnë masivisht më 14 maj. Kur fushata apo mbyllë, qytetarëve u vinë në telefon mesazhe që kërkojnë vot për Belind Këlliçin apo telefonata nga numrat panjohur, por që aplikacionet i identifikojnë me emrin patronazhistët e Berishës. Komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale nisë hetimin për shkelësit e ligjit. Erben Ahmetaj humbi betejën me Spakun edhe në gjykatën e lartë, e cila i quajti të ligjshëm kontrollin e BKH-s në vilën e bashkëtuese së ish-ministrit në Hamallaj. Spak po jeton ish numrin 2 të qeverisë për 4 vepra penale. Florian Gjergji konsiderohet nga autoritetet truri një rrjeti që ka mashtruar të paktën 3 biznesmen të fuqishëm që veprojnë në Tiranë duke u hequr si zyrtar i lartë. I kërkuari u çonte mesazhe nga numra me prefiks të huaj ku i kërkonte shuma maramëndëse parash. Në dëshmin e dytë dhënë nga qelia Taulant Mala i thotë se prej një viti kishte dyshime se gruaja e tradhtonte dhe në momentin e krimit shpreh se u pushtua nga djalli. Për vajzën që ndërhyri të shpëtoi nënën, shqiptari thotë se Jessica u fut në momentin e gabuar. Një velier me dy turist britanik në bord u përplas pas mesnate me një peshkareç shqiptare që po peshkonte 10 milje larg portit të Durrësit. Forca detare u përpoqë të mohonte ngjarjen duke cilësuar avari dhe jo aksident me dëme materiale. Miroslav Lajçak është kundër vendimit Kosovës për hapjen e urës së ibrit në Mitrovicë. Zyrtari Europian tha gjatë një takimi me kryetarin e komunës se për këtë vendim duhet dialog dhe i vuri një ultimatum Prishtinës dhe Beogradit.